Dragan Stojkovic zyrtarisht nuk është më trajner i Serbisë. Federata ka njoftuar largimin e teknikut që paraqiti dorëheqjen menjëherë pas humbjes me Shqipërinë. Situata ishte tensionuar te Serbia, ndërsa po ashtu Goran Dorovic është larguar. Dorovic me të gjithë ndihmësit e Stojkovicit tashmë nuk janë pjesë e Serbisë. Në Andorë udhëton një tjetër staf dhe federata ka publikuar detaje. Federata e Serbisë ka njoftuar se drejtimin e skuadrës e merr Zoran Mirkovic. Ky i fundit është trajneri i kombëtares U21. Të premten e ardhshme do të ketë mbledhje për të vendosur dhe trajnerin e ri serb. Emri Veljko Paunovic qarkullon si pasuesi i Stojkovicit deri tani. Serbia është mundur nga Shqipëria në fushën e vet me rezultate 1-0 në ndeshjet kualifikuese për Kupën e Botës 2026. Në konferencën pas turpit që pësoi në Leskovac, trajneri i përfaqësueses serbe Dragan Stojkovic ka dhënë dorëheqjen. Ja çfarë tha ai në konferencë. A kemi lojtarë ne më të mirë? Nuk e di, kjo përzgjedhje lojtarësh ka qenë zgjedhja ime. U përpoqa ta zgjidhim këtë ndeshje në favorin tonë, ose kam gabuar në zgjedhje ose thjesht kam gabuar, por ja që ndodhi kështu. Kur të largohem, do të largohem me krenari. Ka qenë privilegj të jem trajner i vendit tim. Që kur mora drejtimin, dikush do analizojë nëse ia vlejti apo jo, nëse pati gjëra të mira. Mendoj se po, por nuk duhej të ndodhte të humbnim këtë ndeshje. Jo për mua, por thjesht nuk duhej të ndodhte. Nuk e prisja këtë, jo për faktin nëse do të qëndroj apo jo. Unë jam fajtori më i madh, mos fajësoni lojtarët. Është përgjegjësia ime, gjithmonë në jetë kam ndjekur logjikën që duhet të jesh i sinqertë me veten. Nuk jam për ta fajësuar skuadrën, djemtë u munduan, luftuan dhe vrapuan. Gjithçka që folëm dhe përgatitëm nuk mjaftoi. Unë i mbroj 100% ata. Kam qenë këtu 4 vjet e gjysmë dhe po të ma thoshte dikush këtë në vitin 2021 nuk do e besoja. Kemi pasur shumë suksese, shumë momente të bukura, kemi gëzuar kombin, por këtë herë e zhgënjyem dhe unë jam këtu për të mbajtur përgjegjësi, pa justifikime. Nuk udhëtoj me ekipin të dielën. Situata është e veçantë sepse nesër udhëtohet për në Andorra. Unë nuk udhëtoj, është e pakuptim të shkoj me ekipin, ua thash këtë dhe më dëgjuan. U thash se me shumë gjasë nuk do të shkoj në Andorra dhe se ndeshjen me shumë mundësi do ta drejtojë ndihmësi im, Goran Dorovic. Kam biseduar tashmë me presidentin dhe sekretarin e përgjithshëm dhe si një njeri i përgjegjshëm kam ofruar dorëheqjen. Këtë humbje nuk e prisja, sidomos ndaj një ekipi që është rivali im kryesor për vendin e dytë. Marr përgjegjësi absolute dhe unë jam i vetmi fajtor. Për këtë mos u shqetësoni, më vjen keq që humbëm, por kështu është sporti dhe jeta. Do ketë kohë të flasim për gjëra të tjera, por si person përgjegjës kam ofruar dorëheqjen para dy drejtuesve kryesorë të federatës, tha Stojkovic në konferencën për shtyp. Ai shtoi, Besova se mund të fitonim, madje të paktën të barazonim, por jo të humbnim. Është përgjegjësia ime, pranoj çdo pasojë dhe kaq. Më vjen shumë keq që Serbia humbi, unë nuk jam aq i rëndësishëm. Nëse ndoshta ai top do të kishte hyrë në portë, gjithçka do të ishte ndryshe, por tani është e kohë të flasim. Provova gjithçka në pjesën e dytë, por nuk dha rezultat. Më vjen shumë keq për njerëzit, për gjithë futbollin serb, kur humb ndaj rivalit më të madh, e di se çfarë do të thotë kjo. Do flas me federatën, do vendosim bashkë, por e di që vazhdimi është shumë i vështirë. Jam plotësisht i vetëdijshëm për këtë. Do marrim vendimin më të mirë. Kam përgjegjësi ndaj organizatës dhe pranoj fajin. Ata e merituan fitoren, arritën të na mundnin. Po presim një shans tjetër për t'i mposhtur, por sonte nuk shkoi. Ju e dini vetë, prej kohësh punoj nën presion të jashtëzakonshëm, më janë drejtuar fjalë të papërshtatshme. Ishte shumë e vështirë të përballesha me këtë. Kjo humbje nuk duhej të ndodhte, por ndodhi dhe unë pranoj përgjegjësinë. Jam në krye të ekipit dhe jam këtu për të përballuar pasojat, tha trajneri Stojkovic pas ndeshjes.